jek e atestit on ne pra për bashkim familjar, për punëtor e pak kualifikuar, pra si pas rregullore së balkonit perëndimor, me hyrjen e këtij ligji të ri pra në fushi, i cili hyn pra në nëntor, dhe letësirat për tërmim, për vizë pune, pra prap, pe thomë si pas rregullore së balkonit perëndimor, po me hyrjen e këtij ligji të ri në fuqi, pra jo, nuk ka kjo video të bëj për punëtorët e kvalifikuar, pra kësaj herë jemi të fol vetëm për ata të cilët i kanë vizat sipas rregullore së ballkonit perëndimor. Me hyrjen e këtij ligji të ri pra në fuqi. Unë ju sugjeroj ta dëgjoni këtë video pra me shumë vëmendje, pasi që unë në këtë video do t'ju informoj shumë sakt që në të ardhmen mos të keni nevojë më me pyet dikan mua apo t'i kanë që këshu me përfitu për juve, mjë mashtru, mjë thonë një akështu jashtu, dhe une tashtë do t'ju tregoj krejt qka jënë pro drejtat me këtë leqë, pro më që mos të mashtru një më për dikujnë. Këtë të jënë pro mos haroni pytet më të shumë ta që me keni bon pro për lidhe me këto tema ditëve të fundit. Dhe une tashtë për këto tema do t'ju informoj se qka parashet i gjeri. Pro, saj përket temës për testin o ne, me hyrën e ligjit të fuqi pro, nuk ka ndryshim. Kush ju thot që mëni me ardhë, pa testin, o ne, me bo bashkim familjar, ju rënë, ju mashtronë, kështu që unë ju sugjeroj, lozën e motrat të mësëni, ti koncentroni, unë e përkuptoj që ndoshta kini fëmijë, kini punë, apo punoni dikona, dishka, por prapë ju bojtë thire gjithve, gjene pa kohë, edhe me sënë, se nuk është shumë e vështirë për të adhonë testin o ne, apo kuptan. Dhe tema tjetër, a ka letësira pro për termine, saj përket kësoj qështje, këtu mendoj që ka letësira, duke u bazu pro dhe në ligjën e ri që e ka parapo këtë tem shumë pastë, duke e dyfishuar numri, për zonët e kalumen, që ose ka qenë numri 5.000 për të Kosovës vetëm, edhe 5.000 ka qenë për të Shqipërijës, tashtë, apo të Maqedonijës, apo Bosnës, e këto dhije që kjo legjë është për Balkan, por nuk është vetëm për neve, por unë qdo herë i referuona vlo, ju referuona shqiptare. Kështu që, sa i përket kësoj teme, unë mendoj që ka letësira, pse, momentin që dëfishu numrin që ose dheri sot kam vi 5.000, tashtë vinë 10.000. A bedin, mi lëshohen 10.000 viza dhe shancët automatikisht janë për 50% më të mira për me orë dhejtë edhe një termin. Kështu që une mora kohën time t'ju këshillaj dhe t'ju informoj, kini kujdes, kush që thët edhe njëherë për testin o ne që është hjek, ju genjen. Se përshët që shumë po bojnë filma ja ne, jok ne, ju une për atë arsye e bona sot këtë video, vetëm për këtë tem, që t'ju informoj shumë sakt mos rëni me shpresë në ligjën e ri që do të hinë në nëntor në fuqi se nuk ka asë një letësim sa i përket testit o ne. Kështu që une pa dasht me morë shumë ko, ju përshëndes në emën timin Muhammed Bajrami, juftoj gjithë të me bëni, të abononi për në kanalin tim në YouTube, TikTok, Muhammed Bajrami Meti, shumë respekt për gjithë juve. Kallumë.